Kiara i shprehet Luizit, më vini natë që merë merita si kur po më mban ti në loj. Çdo dit duke e cënë finale në shtëpi, tema kryesore vazhdon të jetë nominimi bërthama, kush do të dalin dhe kë do të ndymoj Luizit të qëndroj. Pikërisht këtë diskutim po bënte në oborë me Kristin, Kesin, Sabianin dhe Kiarën. Ai po bën llogaritë e ti ku me këtë jetë dhe mendon se si të shpëtoj Kiarën. Por kjo gjë nuk e pëlqen as pak moderatores që me tone të ashprej thot se e ka shumë inat që ai merr merita si kur po e mban në loj, kur në të vërtet nuk i ka këto merita. Po ju si mendoni, a është deri më sot Kiara në loj prej Luizit?